Shoqata Bamir se jetimet e Balkanit në bashkëpunim me Komunën e Mitrovicës përkatësisht Drejtorin për Mirëqenje Sociale dhe Integrime Evropiane kanë bërë ndarjen e 1500 kg miell për 30 familje në nevojë në Komunën e Mitrovicës. Halil Kastrati, drejtori i shoqatës Jetimet e Balkanit, ka thënë se këtë iniciative kanë marrë duke parë të nevojshme që në Mitrovicë është gjendje e rëndë ekonomiko-sociale dhe se shumë familje kanë nevojë për ndihmë. Rreth 30 familje që jetojnë gjendje të rëndë sociale dhe ekonomike, sot kanë përfituar nga 50 kg miell. Duke parë se është e rrugës që të punohet në këtë drejtim, besojmë që në të ardhmen do t'i ndihmojmë familjet në nevojë, ka thënë ai. Ndërsa Mensur Beqiri, drejtori për Mirëqenje Sociale dhe Integrime Evropiane në Komunën e Mitrovicës, ka theksuar se në Mitrovicë ka shumë familje në gjendje të rëndë. Sipas tij, drejtoria po punon që të gjejë mundësi sa më të mëdha për të ndihmuar familjet me gjendje të vështirë ekonomike. Ne po punojmë që edhe në të ardhmen shumë familjeve në komunën ton të ju ndihmojmë. E dim që gjendja është e rëndë, prandaj ndihma në të ardhmen të jetë më e madhe, ka thënë ai. Drejtoria e punës dhe mbështetjes sociale, në bashkëpunim me organizatën Bamir se jetimet e Balkanit, kanë fillu, si që dim, para dy javë me kuzhinën popullore, ku janë përfshi 300 persona, dhe tani në vazhdim e bashkëpunimeve e kemi fillu të shpërndajmë edhe 1500 kg mill, ka 50 kg për çdo familje, kështu që po mundohem ta zbucim pak gjendjen e vështirë cilën zëtërën në qytetin tonë, dhe shpresojmë shumë në bashkëpunimin e më tutejshëm. Me këtë shoqatë, gjithashtu jemi bisedim edhe me organizata dhe shoqata tjera, cila kanë shpejt dëshirë që të na ndihmojnë dhe të na përkrojnë në idetë dhe objektivat e tona që kemi si drejtori. A gjeni bilë, pa janë të informu, bilë nesër, që zvinë dhe... Shaban Fizullov! Ce mai e bine, ce mai e